Shenjtori i ditës. Më 24 të këtij muaji festojmë kujtimin e lindjes së Shën Joan Pararendësit dhe Pakzorit, kujtimin e mbledhjes së të drejtëve Zaharia dhe Elisabeta, prindrit e Shën Joan Pakzorit, kujtimin e Shën Nikitas, peshkopi Remeshianës, kujtimin e oshënarit Joanin nga Solovski Rusis, kujtimin e shenjtorëve Joanit dhe Jakovit nga Novgorodi Rusis në shekullin e 16, kujtimin e dëshmojë të ri Panajoti, i cili u martirizua në Konstantinopoj në vitin 1765, dhe kujtimin e lindjes së dëshmojë të madh Evgenio. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Shën Joan Pararendësi dhe Pakzori. Lavdërimi i Joan Pararendësit është dëshmia e Krishtit, më i madhi ndër të lindurit prej grave. E lindën në moshë të thyrë Zaharia dhe Elisabeta. Zaharia ishte prift, kurse sipas të tjerëve thonë se ishte kryeprift. Ndërsa ishte duke temjanisur tempullin, i shfaqet kryeëngjëlli Gabriel, duke thënë se lutja e tij pra ishte dëgjuar dhe se shoqja, që ishte madje edhe shtërpë, do të lindte Joanin Pararendësin e Krishtit, por ai nuk e besoi. Kërkoi një mrekulli që të bindej dhe ajo ju dha humbi të folurin dhe të dëgjuarin deri në rreth prerjen e foshnjës. Dhe me të vërtet, kur lindi foshnja, ai shkroi një tabel: Joan është emri i tij. Me njëherë u shërua dhe i lëvdëroi të lartin dhe profetizoi për Pakzorin me himn madhështor i frymëzuar nga Shpirti i Shenjtë. Ky himn u cilësua si profetësia e fundit e dhjatës së vjetër dhe e para e dhjatës së re. Joani është profeti fundit dhe më i madhi, se jo vetëm para tha ardhjën e shpëtimtarit mbar botror dhe ndëshkues i njerëzve të liq, qoftë edhe hebrejve, por ju fal atij qysh kur të dy ishin embrion. E tregoi si i shpërblyesin kështu që pasuesit e tij ndoqën si apostuj me gjithë kundërshtimet e tij. E pakzoi dhe u shfaq trinia e shenjtë. U profetizua se Ilia i dytë dhe paralajmëtari Mesias. Modeli mugjërve doli në shkretëtirën e lumit Jordan, vishte rroba qimesh, ushqej me mjaltë dhe karkaleca. A e veproj publikisht në vitin 29 pas Krishtit si një zë që buqet në shkretëtirë, përgatis një rrugën e Zotit. A i predikonte gjithashtu pendesën dhe pakëzonte turmën e njerëzve që shkonin tek ai duke i para përgatitur për pakëzimin e përkryer kristian. Gjithashtu ai kontrollonte edhe mëkatin e vet mbretit Herod, pra do me thënë bashkjetesin e ti me Herodiadën, që kishe në farefis, prandaj dhe ai e burgosi. Faji i dytë i Herodit ishte se gjatë kënaqjes pa mas gjatë ditëlindjes së ti, nga kërcimi i Salomesë së pacip vajzës së Herodiadës, ai u betua se do t'jetë gjithçka, dhe ajo, e instruktuar nga Ema, i kërkoi kokën e Pakzorit në pjatë, dhe faji i tretë për hir të betimit që kishte bërë, i preu kokën në vitin 32, edhe pse i erdhi keq, nga që më parë e dëgjonte me shumë kënaqësi. Dëgjuat shenjtori i ditës.